Përshëndetje, po takohemi sërish me lajmet e orës 9 në RTK. Udhëheqësit botror po mbërrin në Londër për paravarrimit të mbretreshës të hënën me 500 krerë shtetësh dhe personalitete të huaja të ftuar, krahas homologëve nga vende të ndryshme të botës. Për të marrë pjesë në ceremoninë e varrimit të mbretreshës Elizabeta e dytë, është ftuar edhe presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani. Presidenti Amerikan Joe Biden ka arritur gjatë natës në Britaninë e Madhe, teksa vendi po përgatitet për një mbledhje të liderve botror të papar në dekada. Varrimi mbretreshës do të shfaqet në parqe, sheshe dhe kinema në të gjithë mbretrinë e bashkuar, konfirman qeveria. Rada për të parë arkivolin e mbretreshës është tashmë 12 orë gjatë një ditë para se të varroset. Camilla, bashkëshortja e mbretit Charles, e cila i ka bërë homazh mbretreshës, ka deklaruar për BBC-në se ajo gdhendi rolin e saj në një botë të dominuar nga burrat. Mbrëm, tet nipërit e mbretreshës, përfshirë princat William dhe Harry, mbajtën një vigjilje për gjyshën e tyre në Westminster Hall. Shefat e policisë së Londrës dhe mjekët po përgatiten për një makt sigurie në funeralin e mbretreshës të hënën, ndërsa balancojnë nevojën për të mbrojtur liderët dhe personalitetet më të larta të botës me dëshirën e publikut për të mbajtur zi për monarkën e tyre të dashur. Disa e kanë krahasuar ngjarjen në nivel me lojrat olimpike të Londrës, por në të vërtetë funerali shtetror i pari në Britani që nga vdekja e kryeministrit Winston Churchill në vitin 1965 mund të zbej ekstravagancën sportive të 2012-ës. Tutje me lajmet e tjera. Dy emisarët për ndërmjetësimin e dialogut Kosovë-Sërbi-Amerikani Gabriel Escobar dhe Evropiani Miroslav Lajçak në një intervist të përbashkët dhënë medjave sërbe, kanë thënë se një marveshje gjithë përfshirëse është urgente për normalizimin e raporteve ndërmjet dy vendeve. Emisari Lajçak ka thënë se a i flet gati çdo ditë me udhëheqësit e të dyja vendeve për të shmangur tensione. Edhe emisari Amerikan Gabriel Escobar ka thënë se dy shtetet duhet të ndjekin diskursin që Kosova dhe Sërbia janë afë në Evropë dhe të shkojnë drejt mundësive që sjell shekulli 21. Muaj i ardhshëm mund të jetë vendimtar për nisjen e procedurave që çojnë drejt liberalizimit të vizave. Megjithatë, nuk ka akoma afate kohore të përcaktuara sepse shumë shka varet nga rrethanat politike dhe vlerësimet e ekspertëve evropian. Korrespondentja jonë në Bruksel, Gjeraqina Tuhina, sjell skenarin e mundshëm më optimist se si mund të lëvizin gjërat deri në fund të këtij viti. Mesi muajit tetor është kritik për nisjen eventuale të procesit të liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Siç merret vesh nga burime diplomatike në Bruksel, pas publikimit të raportit të progresit më 12 tetor, kur Komisioni Evropian pritet të përsërit konfirmimin se Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret e nevojshme, çështja e vizave do duhej të vihet në agjend në grupin punues për vizat në Këshill të Bashkimit Evropian. Ky grup punues përbëhet nga ekspert dhe nga vlerësimi i tyre varet edhe shpejtësia e procesit që do duhej të çojë drejt vendimarrjes. Me skenarin më optimist, të gjitha procedurat përfshirë vendimin final politik do duhej të përfundonin deri në dhjetor në mënyrë që liberalizimi të hyjë në fuqi në muajt e parë të vitit 2023. Në dhjetor do mbahet një summit në mes të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, ndërsa dëshirohet që së paku ky summit, për dallim nga ai i qershorit që ishte pa substancë, të ketë elemente pozitive. Elementet pozitive, sipas diplomatëve të këtushëm, janë edhe vizat për kosovarët. Sido që të jetë, bëhet fjalë vetëm për skenar optimist, me që zyrtarët evropian akoma hezitojnë të obligohen me afate kohore, marë parasysh se gjithçka do varet nga vlerësimet që do vijojnë nga tetori e tutje, dhe rrethanat politike, por edhe teknike që eventualisht mund të paraqiten. Sipas burimeve të këtushme, çështja më e rëndësishme është se tani nuk ka shumë zëra kundër liberalizimit të vizave, siç ka qenë situata më herët. Deklarata e fundit e treshes së Weimarit, kur mes tjerash edhe Franca kërkon progres që do çonte drejt liberalizimit, shihet si sinjal pozitiv, marë parasysh se ky shtet bënte pjesë në kategorinë e vendeve hezituese për lirinë e lëvizjes për kosovarët.
Gjithashtu, liberalizimi i vizave konsiderohet si halka e fundit në përmbushjen e premtimeve të pambajtura të Brukselit ndaj rajonit. Me hapin e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, si dhe dhënjën e statusit të kandidatit për Bosnjën që gjithashtu pritet të ndodhë në dhjetor, liberalizimi eventuali vizave do përmbyll të qarkun e përmbushjes së premtimeve, por edhe rikthimin e kredibilitetit të BE-s në rajon që ishte rënuar me kohë, pikrisht për shkak të mungesës së gatishmërisë politike që gjërat të shtyhen përpara. Qyteti Gjakovës u përball dje me vërshime të mëdha që erdhën si pasojë rreshjeve të mëdha të shiut, dalja nga shtretrit e lumenjeve Krena dhe Ereniku, lan pas dëme të konsiderueshme në ekonomitë familjare dhe në pronën e përbashkët të qytetit. Lagja e spitalit, lagja e Brekocit dhe ajo te pika e Zez janë zonat më të prekura nga vërshimet. Në Gjakovë qëndruan edhe ministrat Sfeçla e Krasniqi, të cilët premtuan ndihmë për banorët e prekur nga vërshimet. Vërshime pati edhe në komunën e Rahovecit. Rreshjet e dëndura të shiut që ranë të shtunën para dite shkaktuan dëme të konsiderueshme në ekonomitë familjare të komunës së Rahovecit, pothuajse të gjitha fshatrat patën dëme të konsiderueshme. Në fshatin Ratkoc, nga vërshimet u prekën të gjitha shtëpitë ndërtuara buzëlumit. Siç rrëfejnë banorët, rreshjet ishin aq të shpejta dhe të dëndura sa urat nuk mund ta përballonin ujin. Edhe më e rëndë, situata ishte në Fortes Ish-Bellacërk. Këtu numri i familjeve të përmbytura ishte më i madh. Kryetari i Rahovecit Smail Latifi kërkon që institucionet qendrore të dalin në ndihmë banorëve të prekur nga vërshimet, pasi komuna, siç tha ai, është e pafuqishme për t'i kompenzuar dëmët. Të ndërruar shikues, kaq kishim edhe për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.